është një kënaqësi e veçantë sot që kam këtu krah meje zotin Bajram Rama, luftëtar i ushtrisë shtrimtare të Kosovës dhe misioni diplomatik për paqe zyra e Selanikut për veprimtarinë, aktivitetin dhe të gjithë ndihmesën që ai ka dhënë për çlirimin e Kosovës, por dhe ndihmesën për familjet e të rënve luftë dhe në vonë për ndërtimin dhe mëkembjen të shtetit të Kosovës, ja akordon ati këtë certifikat minjohje dhe e vlerëson. Është nderë për ne që e dorëzojmë sot të sotit Bajram Rama. Takzoni të vlerësim të kësaj organizata ndërkombëtare të diplomatik pa paqe dhe prosperitet. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Është kënaqësi për mua. Me gjithë krenari dhe kënaqësi do e mbaj. Dhe do i qëndroj gjithmonë besnik dhe ju falemnderit e gjithve.